Dita agroturizmit të Malcit të Madhe u organizua në pyllin e krishterjave të fshatit të Resh, pjesë e parkut natyror të Shkarelit. Fermer nga fshatrat e Malcisë së Madhe morën pjesë në panajirin e produkteve lokale me synim jo vetëm shitjen, por edhe promovimin e tyre si një mundësi për përmirësimin e ekonomisë familjare. Përfaqësuesja e programit Agroturizëm Albania, Ardiola Alikaj, thosë me mbështetjen e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID dhe një numër organizatash të tjera ndërkombëtare, edhe në Malcitë të Madhe po ndihmojnë fermerët për të bërë pjesë e zhvillimit të agroturizmit. Nga të gjitha këto indikatorët që ne marrim nga zhvillimi i turizmit në rajon, është që turizmi aventurës vjen duke u rritur me 60% çdo vit. Që do të thotë edhe pjesa e zonës veriore të Shqipërisë dhe Alpet e Shqipërisë është duke ndier këtë fluks në rritje të turizmit. Dhe këto zona që le të themi nga statistikat janë me numrin më të lartë papunësisë, e kanë mundësinë e tyre të artë për të lidhur me agroturizmin, për të përfituar nga turizmi dhe për të parë një të ardhme të bëhen pjesë e zinxhirit të gjithë të rjetit ballkanik. Fshati i Resh është i njohur për pyllin e krishterjave. 14 vite më parë banorët e tij u bashkuan dhe krijuan kooperativën e tyre, një grupim bashkëpunues i nxitur nga nevoja për tregtimin e prodhimit të krishterjes. Përfaqësuesi i kooperativës Recep Metaj thotë se për shumë arsye krishterja nuk gjen treg në Shqipëri, ndaj ata ishin të detyruar të kërkonin tregje jashtë vendit. Po jemi vetëm në Shqipëri që kemi eksport tregut dhe në 14 vjet nga kjo kooperativ janë eksportuar për në Itali, vetëm në Itali rreth 65.000 kuintal ose 6.500 tonë krishterja. Plus që ka dhënë një impakt jo vetëm këtu në zonën e Reshit, por ka dhënë një impakt në gjithë zonën krishterore të Shqipërisë, edhe në evadimin e gjithë prodhimit shqiptar të krishterisë, duke qenë një model për eksportimin e krishterisë në rrethanat dhe me kushtet që përcakton tregu i jashtëm evropian që për ne ka kanë gjerë zonën, kreqisht i panjohur. Kryetari i Bashkisë Malcie Madhe Tonin Marinaj thosë se jo vetëm Reshi, por edhe zonat të tilla si Shkreli, Tamara, Selca apo Vermoshi kanë potencial për zhvillimin e agroturizmit, pasi me traditat, peisazhi natyror, prodhimet vendase dhe bujtinat e tyre kanë tërhequr vëmendjen e vizitorëve. Nuk janë vetëm të Tërheqit, janë edhe të Hotit, janë edhe të Kelmenit, janë edhe të zonave tjera në Malcitë Madhe, por që gjitha janë produkte që janë bio, ku sot mundën me i bledhë, quane për familjet e veta, gjithë ata që dëshojnë të bëjnë një gjë të tillë. Unë mundem të them që Malcia e Madhe vërtet ka thith investime. Investimet janë realizuar në shumicën e rasteve me iniciativën e bizneseve të ndryshme, pra qoftë fushën e agroturizmit, po edhe të drejtimeve tjera. Kryebashkiaku Marinaj thosë se përveç investimeve të sektorit privat, vetëm gjatë këtij viti Malcia e Madhe ka tërhequr më shumë se 88 milion lekë nga investime shtetërore. Gjatë 28 viteve të fundit, një numër i madh i familjeve nga Malcia e Madhe janë larguar drejt emigracionit, kryesisht në Amerikë dhe Angli, por ata që qëndruan, thot kryetari Marinaj, po punojnë për përmirësimin e ekonomisë së familjeve. 20 janë përveç punës, pra ka ata që kanë ik, por edhe ata që janë këto, dojnë të punojnë dhe dojnë të jetojnë dhe dojnë të rrisin fëmijët të shëndetshëm dhe të japin fëmijëve vërtet kulturë, punët dhe trashëgimi punët nga të parë tanë që na në shekuj kena punua jo pak për fort. Dita agroturizmit të Malcitë të Madhe u mbështet nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, Programi GIZ i Qeverisë Gjermane si dhe Agjencia Italiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Për zërin e Amerikës nga fshati i Resh i Malcisë së Madhe, Pëllum Sulo.